Tani un po e kthej e para një herë un nuk di tek masa sigurimit që të ketë ato kaq shtrënguese sa mos komunikimit. E para një herë nuk besoj se Zoti Berisha akuzohet për spionazh apo tradhtim ndaj dheut, që do mundet të nxjerrë në sekret shtetëror tani që po komunikon. E para. E dyta, masa sigurimit arrest pjekar si pasoj e ndryshimit masa siguris par, atë detyrim paraqitje. Pra, po të kishte kaq nevoj prokuria e posaçme dhe gjykata që KKO-ja, mund të kishin që dhenë që fillimi masa sigurimi, po fundi fare, për desa shu qonin burg fare në qofë se do të unë zeri. Pra, ideja sot e mbylljes të tinë shpije është si shkelje, si pas tyre e vendimet më pashëm gjykatës. Pra, e para njërë të masa sigurimi nuk ka njërë mos komunikim. Ka janë të cikturat të lenkura në kodën e procedurës penale, si cilët janë kushja masa sigurimi, 238 e kasak, që nuk besoj se ka në një loje, para dyta, po të shikosh gjithat e që me rrezë shpije, po të pyesësh gjithë policët e lagjes, ata me ata ushqen, rregullojnë rrogën gjithë policët e lagjes, majnë 200.000 lekë, ata me rrezë shpije lënë dalën atë lokalet poshtë pallatit. Kjo që thonë është e fortë, kjo që thonë zoti Bëreshi. Pra që ju thonë që policët marrin lekë. Di dhe bufi, sikur drejthen kam unë për e parkë. E di bufi, gjithë ata që me rrezë shpije, për çfarë lloj krimi, ketë sot, po dalësh nëpër kafenet e lagjeve, ketë gjithë atje për darë. Për një kemi pas vetë profesur tanë që kemi pas me arrest pje dhe kanë dalë, kanë bëtë që ka dëshirë. Në ka vajtë në dasën, që që mos e vrisë i mene për këtë punë, i ke duke brendë në për makina, me gjamat zinë vërtet, jo si shofer, po si, jo si drejtur, se që mund dalë nga policia, po si pasajgjerë, i ke gjitha të që e me arrest pje. Këtë mos e vrisë i mene, kjo është fakt, nuk është, e din gjithë avokate, kush është avokate, e din mirë që dhe thotë, polici lagje që e mbulon lagjën e caktuar, as kur nuk i bën kontrol të shtëpisë së vajtën oficerat, as më tepër që dihet nga Zoti Berisha. Zoti Berisha po të kishte për tikun, unë mendoj në karakter e ka këtë për tikun. Thjesht duhet gjykoj. Nëse është drejt masa sigurimit apo jo, kjo është kjo që qëndronte, ajo detyrim paraqitje që qëndronte në gjykimin tim, ta quajm spakut, është vlerësimi i tyre dhe mund të bëjnë çfarë duan, sepse janë ata institucionet që vendosin dhe janë ne. Por, pjesën tjetër procedurale, ata që du të respektojnë dhe kushtetit në gjykimin tim, e kam bërë të dy anëshëm. Qo se mbani mend, në kryet herës, që ka të kime të rende për Zotin Tahiri, e shprehur dikur që, shiko, nuk mund të ishit pasaporta, sepse pikërisht është një nga ato elementet, ose elementet që ka në 73 kushtetutës, pra, preket duhet me patjetët që konte të këshilli mandat e imunitete. Për Zotin Berisha, ma një standart tjetër. Dhe u bë një artific, shumë rrezikshme në gjykimin tim, ku gjykata kushtetuese duhet ndërhyrë dhe duhet bëjë interpretim, sepse me artific të tillë, me dhënien e që mund të japi detyrim paraqitje për çdo deputet, pra që një masë sigurimi, dhe mos respektimi nga ana tjetër të bëj atë që të bëj, mos të çojë kur dokumentacion, siç nuk çoi dhe për Zotin Berisha. Po të mbani mend, ka pasi fragment midis avokatëve të Zotit Berisha dhe drejtuesve të Spakut ose prokurorëve të Spakut, kur i është kërkuar atyre se mbaz cila provave ata po arrestojnë, nga ana tyre është thënë që ne nuk kemi ardhur këtu me provë, kemi ardhur me vendime gjykatës. Pra, ndërkohë që të këshit e mandateve pikërisht shikohen provat, për Zotin Ameri ka pas 1400 faqe me prova për çka kishe komunikime, transkriptime, përgjime, takime, fotografi, e tjerë më radh, biletat, hoteli, pagesat shumë, komunikime që nga viti 2000, më thënë edhe plot dokumentacion, ndërkohë për Zotin Berisha nuk e rezgje për vetë që vendimin gjykatës.